Allah shkruaj një letër të biesh të ti. Bia ime, kur përpoçova teorinë e relativitetit, shumë pak njerëz më kuptuan. Edhe kjo që kam zbuluar tani për shoqërinë njerëzore, dyshoj që do pritet me këtë kuptime, me paragjykime. Prandaj do të lutet që mos e ekspozosh të letër, para që kosa të jetë e nevojshme për vite, për dekada, derisa shoqëria të ketë bërë aq progres sa të arritë ta pranoj këtë që do të them më poshtë. Ekziston një forcë kaq e fuqishme, sa deri më sot, shkenca nuk arritur të japë asnjë lloj shpjegimi. E kjo forcë na përfshin dhe na pushton që të gjithëve. Kjo forcë fshihet pas çdo fenomeni që ekziston në univers. E kjo forcë është dashuria. Po kur shkencëtarët po kërkonin për një teori të unifikuar të universit, e harruan këtë më të fuqishme edhe më të padukshme në forcë. Dashuria është drita që i ndryshon ata që e japin, po i ndryshon ata që e marrin. Dashuria është gravitet, po sepse i bën disa njerëz të rriqen nga të tjerë. Dashuria është pushtet, sepse shumë fishon më të mirën tonë dhe i bën njerëzit më së mbasin egoizmin e verbër. Dashuria shpalos edhe zbulon. Me dashurinë, për dashurinë jetojmë, për dashurinë vdesim. Pra dashuria është Zoti. Zoti është dashuria. Është pikërisht kjo që shpjegon gjithçka, që jep kuptimin jetës. E pikërisht këtë gjë ne kemi anashkaluar për kaq vite me radhë. Ndoshta nga që kemi frikë nga dashuria, sepse është e vetmja energji në univers, të cilin njeriu akoma nuk ka arritur ta manipulojë. Pra dashuria është forca më e rëndësishme dhe më fuqishme e universit, sepse nuk njeh limite. E tani që njerëzimi ka dështuar në shfrytëzimin e pa kriter të forcave të natyrës të universit, që tashmë ne janë kthyer kundër, është shumë e rëndësishme që ne të tonizojmë, të ushtim një tjetër lloj energjie në qoftë se duam ekzistencën e specieve, qoftë se duam të gjejmë kuptimin e jetës, qoftë se duam të shpëtojmë botën, si edhe çdo gjallëshje e popullon atë, dashuria. Po, dashuria është vetmja përgjigje. Ndoshta nuk jemi të gatshëm të shpikim një bombë me dashuri që ta shkatërrojë urrejtjen, shkatërroj lakmin, egoizmin, llunën që po i grynë planetin tonë, por të çdo njëri nga ne, ekziston një generator i vogël, po shumë i fuqishëm dashurie, energjia e cilit paret vetëm që të çlirohet. E atëherë kur ne kemi mësuar ta japim edhe ta marrim këtë energji universale, atëherë mund të themi se energjia sëndon mbi gjithçka, se me dashuri mund të zbërthejnë të gjitha, të këtej kaluan të gjitha konfliktet, mos kuptime tona, kontradita tona, se dashuria shjetë. Bia ime, Liesel, jam thellësisht i penduar që kam qeni pa aftë të shpresë që kam në zemër. Në këtë zemër e si da kjerë, gjithë jetës ka rrahur për ty. E mbas e shtej për vëndë të kërkojnë djesë, po me që koha është relative. Po të them se të du, dhe se falë te, falë dashurisë që unë kam për ty, e kam gjetur dhe këtë përgjigje, thelmelore, thelbësore. Baba jytë, Albert Einstein.